Hapja e kufirit nga autoritetet greke ka shtuar lëvizjet në pikën kufitare të Kapshticës. Më shumë se 700 shtetas kanë kaluar kufirin drejt greqisë deri mesditën e kësaj të premteje. Grekët hapin kufirin në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës. Lajm që është pritur mirë nga shqiptarët, në veçanti nga familjarët. Edhe pra të sepse duket pandemia i kishtë ndarë familjet në mes. Një pjesë jetonin në Greqi, pjesa tjetër në Shqipëri. Lëvizjet e qytetarëve rikthehen pas më shumë se 7 muajsh, ndërsa ata shprehen dhe po lëvizin nga Shqipëria drejt Greqisë dhe anasjelltas për pushimet e sezonit të verës. Po të gëzuar sepse vuanim shumë nga Gjergjelia ande, nga Maqedonia, shumë lajmi mirë. Jemi të gëzuar. U gëzuam shumë, pa mas se po marim familjen në pushime, karim mande. Pala greke ka njoftuar se do të lejohet hyrja në Greqi për shtetasit shqiptar me pasaport, shtetasit me leje qëndrimi si dhe shtetasit e tjerë europian, të cilët duhet të jenë të pajisur me testin e COVID-19.